Dakle, najoštrije osuđujem dešavanja i incidente od sinoć, provokacije. Malezi nuk do të bëhet kur Sparta Serbe as krahin e Shqipërisë së Madhe. Ne nuk duam ngjarje nga Maqedonia 2015-s në Maltëzi. Kështu deklaroi në një konferencë për shtyp shqiptari Dritan Abrazovic, i cili drejton listën Bardhezi, me të cilën mori 4 deputet në parlamentin malazez. Ai dënoi me forcë ngjarjet, kërcënimet, dhunën e mbrëmjes së të hënës, pavarësisht nga antarët e cilit komb u drejtuan. Ne mund të mafje në zgjedhje, por askush nuk do të amposht kur shtetin ton të përbashkët të Malit të Zi. Ne i ftojmë të gjithë të qëndrojnë në shtëpi dhe të festojnë atje. Ne u japim një dorë të gjithëve, partive të pakicave, të gjithë popujve që jetojnë në Malit të Zi. Mali i Zi mund të zhvillohet ekskluzivisht si një shtet civil dhe si një vend që përpiqet të antarësohet në Bashkimin Evropian. Mos lejoni që sjellja juaj ose elementet e futura të rrezikojnë fitoren e të gjithë qytetarëve të Malit të Zi. Kushdo pavarësisht thirrjeve për të hequr dorë nga festimet, vazhdon me këmbgulje në rrugë, punon për regjimin e largim dhe ka interes të mos ndryshojë asgjë. Drejtuesi i platformës Bardhezi dyshon se antarët e Partisë Demokratike të Socialistëve të Gjukanovic do të jenë në qeverinë e ekspertëve. Por që ata sigurisht do të jenë administrat, kjo nuk përjashtohet. Ne duhet të formojmë një qeveri ekspertë dhe të fillojmë të zgjidhim problemet e akumuluara. Nuk do të ketë vend për stafin e DPS në qeverinë eksperte, por në administrat natyrisht. Ne duhet të përdorim të gjitha kapacitetet njerëzore të shtetit ton, dhe për disa nga stafi i DPS do të ketë vende para autoriteteve gjyqësore të vendit ton. I kuptoj pritjet e njerëzve, por puna nuk mund të përfundojë brenda 2 ditësh. Nevojitet mençuri, analiza, kontakte, dhe se diçka që u shkatrua në 30 vjet nuk mund të korrigjohet për 30 ditë. Abazovic shpreson që në qeveri të jenë edhe parti të pakicave kombëtare. Unë kam patur disa marrëveshje në parim me partitë shqiptare. Besoj se ka një vullnet. Statusi i Malit të Zi në NATO dhe politika jashtë me këtij shteti nuk do të ndryshojë sipas Abazovic. Ai u cilësua si një kingmaker i qeverisë së re, që nxori nga loja Milo Djukanovicin. Partitë opozitare të Malit të Zi kanë rënë dakord të formojnë qeverinë e re të Malit të Zi. Takimi liderve të koalicionit për ardhmërinë e Malit të Zi, paqja është kombyen, edhe e zezë dhe e bardhë, Zdravko Krivokapic, Aleksa Bečić dhe Dritan Abazovic, rezultoi pozitiv dhe ata do të formojnë qeverinë e ardhshme të Malit të Zi, duke e kaluar në opozit Milo Djukanovic.